Gjithatarin kanë kaluar një vit pas zgjedhjeve të 14 majit, një lloj rikonfirmimi që ju morët në këto zgjedhje dhe sigurisht që shkoni më të sigurt ndoshta edhe drejt 2025-s. Keni patur ftesa për gjatë këtyre kohëve se ju that pak më parë që e zëm u çmenda dhe ju bashkova opozitës në këtë protestë? Jo, nuk kam pasur ftesa sepse kam përshtypjen profili ynë është i qartë. Pavarësisht se pa mundësohen koalicionet me këtë kohë, ftes, por... Ti bën ftesë dikujt kur ke minimumin e shpresës që do të përgjigjet pozitivisht. Qëndrimi ynë ndër vite edhe për para s'ta themelon lëvizjen bashkë, se unë kam qenë aktivist për shumë vite, çështje punëtore, çështje studentore, ka qenë kristal i qartë. Ne i kundërvijemi qeverisë në radhë partë korruptuar, por nga anëtitë gjithë spektrit partijak të vjetër të korruptuar, oligarkisë ekonomike, interesave okulte e gjërat kësaj natyre. Në këtë sens, ne, aliancën dhe koalicionin e madh duhet ta kemi dhe do ta kemi me qytetarët e Republikës Shqipërisë, me të papërfaqësuarit, me ata që nuk kanë votuar më herët, me ata që kanë votuar duke mbajtur hundën me dorë nga kundërmimi i siglës së partisë që kanë qenë detyruar të votojnë ose që kanë votuar se kanë menduar si të keqen më të vogël. Shqipëria ka nevojë për një alternativë morale, alternativë të re politike që është në radhë të parë një alternativë morale. Nëse vazhdoj me lojën e vjetër, ku diun, të këtyre koalicioneve, unë me ty, ti me mua, u bëm tre parti, pesë parti dhe pastaj koalicioni merr më pak vota se cila nuk shkohet përpara. Maqedonia dhe shëmbullin më të mirë. Cili është shëmbulli? Shëmbulli i opozitës të gjitha bashkë në një blok opozitar dhe sot janë vendimarrës në formimin e qeverisë së re. Po tani këtu synimi nuk është si sot populli. Pa dyën e pamundësonë. Si Lenën e vej prenën. Këtu qëllimi është ketë një transformim dhe vërtet politik, zhvillimor, që Shqipëria të hymë në fund në rrugën e modernitetit, ekonomik, politik edhe shoqëror. Asnjë nga partitë e vjetra nuk ka minimumin e qëllimit, nuk ka, si thua, në këtë konstitucionin e vetë politik, nuk ka minimumin e aspirazës apo të shtysës për të vepruar në këtë drejtim. Në këtë sens, për mua janë kauze humbur.